Zyra e prokurorit të Bosnjë-Hercegovinës i ka lëshuar sot urdhër policisë për ndalimin e presidentit Republikës Srpska Milorad Dodik, i shpallur edhe non grata nga SBA-t. Lidhur me këtë ka folur sot analistja Ardita Behluli, e cila tha se pavarësisht kësaj, Dodik gëzon një mbështetje të madhe nga presidenti serb. Dodik ka një mbështetje të madhe nga Vučić në Serbi. Gjërat janë duke ndryshuar këtu në Serbi brenda orës, por të shohim se si do të vijojë, tha ajo. Analistja u ndal edhe tek takimi i djalit të Donald Trump me Vučić. Ajo tha se në Serbi ky takim është parë si një mbështetje e SBA-s ndaj Serbisë. Ardhja e djalit të Trump ishte një skenar i mirëmenduar sepse Vučić pas vizitës në një deklaratë ka premtuar realizimin e një projekti kapital në Beograd që ka premtuar djali i Trump për ndërtimin e një hoteli gjigant, por ardhja e tij tregon mbështetjen që po jep SBA Serbisë. Ndërkohë opozita këtu po e kritikon ardhjen e djalit të Trump. Kjo vizitë në fillim u mbajt disi e fshehur. Komentet e serbëve janë se është një favor për Serbinë dhe bëjnë një paralelizëm me Kosovën pasi Kurti nuk zon mbështetjen e Trump, ndërsa presidenti i Serbisë po mban raporte të mira me SBA, tha ajo. Analistja një koment e kishte edhe lidhur me protestën e zhvilluar ditën e djeshme në Serbi ku studentët bllokuan televizionet. Ishte një bllokadë nga ana e studentëve sepse televizioni i shërben Vučićit. Pas protestës ata janë tërhequr nga atje, pra ishte një revolt e lëvizjes studentore, tha ajo. Në Serbi më 15 mars, studentët serb do të organizojnë një tubim të madh kundër qeverisë së Aleksandar Vučić. Lidhur me këtë, analistja u shpreh se edhe pse Vučić ka paralajmëruar se s'duhet të ketë tensione, ajo tha se këto nuk do të mungojnë. Protesta do të jetë madhështore dhe më e madhja që ka ndodhur deri tani, sepse ka një organizim të madh nga të gjitha qytetet këtu në Serbi, por protesta e 15 marsit do të mund të mobilizojë një numër të madh të qytetarëve, duke qenë se Vučić ka thënë se nëse ka incidente, ata persona që do t'i shkaktojnë do të arrestohen dhe do të bëjnë burg nga 3 deri 15 vite. Unë mendoj se provokimet nuk do të mungojnë nga njerëz të Vučić, tha ai.